أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ما قال خالقنا ورازقنا من الشاهدين الشاكرين بقلب سليم فرندهم في تقل الله في الدوت فرشندهم Vezi de moartea de dăruare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në këndit Gjumaje e parafundit në këtë muaj të dërkuar të Ramazanit, tema jorë dhe tjetë vlera e zekatit dhe e sadakas, apo sadakatit dhe e moshave dhe kontributeve të tjera nga perspektiva Kur'anore dhe sunetike e pejgamberit alayhi salatu wa salam. Fillimisht, ne duhet të dim që vetë ne, por edhe pasurin që kemi, malin që kemi, në fakt nuk janë tokët. Edhe ne si njerë, si qenje, jemi të Allahut, por edhe mali ynë, pasurin tonë që kemi, ajo është e Allahut. Në kuptimin e më të përgjithshëm të kësaj fjale, të bëtë kuptimin islam, kjo është shtunë islam, pra. Shtunë e shikon islamin, pronësi e vetë son, por dhe të mali tonë e veçanti. Sepse ne nuk e krijuam vetë tonë, nuk e formuam vetë, na ka krijuar Allahu fuqitor, prandaj i takojmë atij. Me gjithë çfarë kemi, jemi emanet i tij. Dhe këtë emanet do t'ja rikthejmë sërish pronarit, ai është Allahu Zotëllai. Por edhe mali, pasurinë që kemi, po ashtu, në dorë të fundit, është e Allahu Zotëllai dhe ne e kemi në disponim, e kemi në sotrim vetëm për një kohë të caktuar dhe e kemi amanet, pasuri, mallin ton, pronën ton, çfarëdo lloj qoftë ajo, i kemi amanet nga Allahu, amanet i kthehet. Megjithëse kur themi prona ime, prona jote, i kujt, kjo vetëm në aspektin tonë ndërnjërzor, relativ që të mund t'i ndajmë ne pjesët tona, hisët tona. Ama edhe malli im, edhe yjet, edhe qytetet, të gjitha këto janë të Allahut fuqiplotë. Prandaj, në këtë drejtim, kur të shikojmë çështën nga kjo perspektivë, nga ky këndvështrim, se as unë si jam imi, as malli im nuk është imi, edhe unë, edhe malli, pasuria ime jemi të Allahut, atëherë shumë çka për ne do të jetë më e lehtë, për të kuptuar edhe disa procese tjera pastaj. E kuptojmë që ne, me gjithë mallin tonë që jemi mysafir në këtë botë dhe destinacioni ynë është ahireti, është xheneti. Prandaj, kur ta kuptojmë këtë realitet kështu në këtë formë, atëherë, ndryshe do t'i kuptojmë edhe marrëdhëniet tona me njerëzit e tjerë, por edhe me mënyrën se si e përdorim mallin apo pasurinë tonë, që për shumicën e njerëzve në sipërfaqe të tokës paraqet gjë më të shtrenjtë, për të cilën lidhet shpirti njeriu të ngushtë. Edhe njeriu del gjak, njeriu bën luftë për mall, për pasuri. Njeriu vret tjetrin për të bërë pronar i një prone, për të bërë pronar i Zotit, pra i një pasurie, një parcele ose që mëra. Ne vritemi me kushti, me vlajme, me tjetë, për një copë meqë, për një vijë ahë atje, ose për një pjesë të shtëpia. Ne vritemi me një gjithë për malë, për pasurie. Ndërkaq e harrojmë se edhe unë, edhe malli im, edhe ai, edhe malli ti jemi të Allahut. As kush nuk merë nga këtë dunja, kur shpiqe malli me vete në barë. Edhe që finin e kemi pire pa gjepa, si të thotë Rahmeti Hoxha. Prandaj, edhe që finin e kemi pa gjepa, dhe qka me, për qka për gajnë dhe për qka po vrasim njerës për malë. Për qfar arsye, pra. Prandaj, për njerësi që nuk e kuptojnë, filozofinë e islamë për shpyqe, amanet i jetës, i qenë njëson dhe i malë i tonë, këta i të gaqën të derdhin edhe gjakë dhe të vrasin dhe të gëndojnë dhe të ofendojnë edhe qfar mos tjetër. Prandaj, Islami ne në bërë me dhije në gjë. Sikur të kuptoni, dhe sikur mba njërzimi të kuptoni dhe se ne të gjithë, 8 miliard, 10 miliard, së do që të bërëm, jemi të Allah, dhe këtë tokë me krej që ka është
Dhe ati të konë dorë të fundit, ne vetëm në mënyrë të përkoshme jemi pronarë opozëtuar së saj. Atërë, mështë të kishte luftra. Shumice luftra të bëhen për malë, për toka, për burime toksore, për burime tjera, e tjera, tjera, tjera. Shumica e luftra dhe gjamderë të bëhen për malë. Sepse njëri ju është gajtë, njëri ju është do është të nguar, njëri është një dhna me shpirë në basë malë, në basë pasurisë. Do është shumë të hecë. Mali, pasuria, parat, e tjera, janë të hecë shumë. Dhe një prej tyre që më ka atomë më të hecë se sa që janë në shejtani, a i së kërofta. Dhe ne na frikësonë, si që shpetë për ani, shejtani ju frikësonë, thot me varfëri. Po bërë është një varfë, mos jetë, zato më shumë, kapë më shumë, rëmbe më shumë. Ju kujtohet poezia e mirë njohur e Ali Aslanit, Hakërima. Lexojnë në internet e gjeni kudo. Hakërima e poetit të madh shqiptar Ali Aslanit. Lexojnë, do të kuptoni se çfarë hërsi, çfarë pasioni të pafryrë, të pangopshëm ka njeriu kur është mbytje malli, pasuria, posti, dënja, dënja do të. Prandaj, Islami të vërtetëson, Islami të kthjell kur është në pyetje emaneti i jetës që jetë, që e njësën, por edhe madhe tënë e familjen të shëtë, je i keni emanet për një kodë saktuar në përdorim, do t'ja këthejmë, do t'ja rikëthejmë pronarit absolut që është Allahu, fuqiplor. A i ne në kalëm në shërbim për tokën, ne në kalëm në shërbim tokën dhe gjitha mirët e tokës, dhe të jetës që ne e gëzojmë për çdo ditë të Zotë e gëzojmë, dhe nuk e dim fundin dhe numrin e plotë të mirëve që Allahu na ka dhuruar. Prandaj, në këtë drejtim, për ne këto mirësi të Zotit i janë emanet, ai na ka lënë në dorë, na ka lënë në shërbim, ne të shërbejmë me to, por jo të vrasim njëri tjetrin për to. Por të shërbejmë njëri tjetrin me to, me këto mirësi të tokës, bereqetit dhe bekime tjera që Allahu ka krijuar në tokë, për ne në shërbim na ka lënë. Jo për t'i keqë shpërdorur, si që bëjnë shumica e njerëse, kompanive, shteteve, tjera, tjera, sot. Dhe është shumë gabim në gjoftë se tokën dhe të mirët e tokës i konsiderojmë si pjesë të pronës sot dhe ne duhet të shfrytëzojmë, jo të shfrytëzojmë, por të përdorim racionalisht, të përdorim me mend, të përdorim me zemër, të mirën dhe të mirat e gjithë mbashme të tokës që ka dhënë Allahu Zotëruar për ne. Sikur ta kuptojmë të kështu, shumë pak gjakderë, shumë pak luftra për përsëris vazhdimisht, sepse shumica luftra bëhen për këtë, jo për diçka tjetër. Jo për demokraci edhe spëzejvinet e popullat tje, shumica luftra bëhen për pronë, për bëhen për tokë dhe për burime të ndryshme natyrore tjere, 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 tjere. Plot, mos flasim. Prandaj, si plas asë kujt, pse dikush menagjohet mira po keqë një shtetë të mbukër e të përtejnë, jo. Prandaj, jemi më të vëtishe për të qështje. Shumica e luftrave, edhe e zankëve, e konfliteve bënë për tokë, për teritorë dhe për të mirën që ka e tokë të. Njëri ju është një pangohë shumë. E Allah u dëshiram në përmjetë, ndër të tjera, për vetëmësimeve Kur'anore dhe fjalëve të pejgamberëve së selam, në veçantë në përmjet institucionit që ne e quajmë zekat, sadaka, që ne të vetëdijsojmë për këtë realitet të madh që shpesh herë e harrojmë. Realiteti se unë dhe malli imi me ta lëmë, këtë e harrojmë shumë. Dhe dikush edhe nuk e di, jo që e harrojmë, nuk e di farë hiq. E prandaj, ta rekujtojmë vazhdimisht Allahu Teala, kisa herë në Kur'an, përmend bashkë me namazin edhe dhënia e zekat. Pra sa shpesh, 5 herë në ditë duhet të falësh dhe lutesh Allahut, mos e harrosh realitetin ku je dhe të përkujtosh Zotin dhe pushtetin, fuqinë e Allahut, mëtyrën e Allahut, se ai Allah është që të furnizon dhe të mban jetë, që ti është falëndruar ti 5 herë në ditë, bashkë me namazin, kur më përmend edhe zekjatë. Çfarë? Pra nëse namazi është lidhja jonë me Allahun me krijuesin, zekjati është po me krijuesin, por edhe në përmet malë të tonë, pasur i soqene, e kërë të shrejnë, të shrejnë, të padon shrejnë, dimensioni socialë në njërës i tjerë. Dhe kjo në një thimë, Zotë, unë dhe njërës i tjerë.
Ne jetojm këtë rrecion, këtë lidhjen, këtë raport me Allah, me malin, pasurinë dhe me njerëzit tjerë dhe me qenjet tjera. Prandaj, këto i kemi në manet dhe Allah u gjelën për malin tonë, por edhe për jetën tonë, do të në pyjtë, do të me në pyjtë. Dhe janë, si mbas fjallëve të pejgamberit, alayhis salatu wassalam, janë të para gjëra, por çka do të merremi nëse në pyjtë, në llogarinë, ditën e kiametit, mbas fjallës. Prandaj, thotë, nuk të lëviz njeriu këmbën më të gjerë para se përgjigjet, thotë pejgamberi, nuk të lëviz këmbën më të gjerë para se përgjigjet për 5 sene. Për rininë e tij, ku e ka harxhu, për jetën e tij, ku e ka harxhu, dijen e tij, ku si ka fitu, çka ka bërë me dijen e tij, me dijen, çka do të thotë ajo, me mallin nga ka fitu dhe mallin ku e ka harxhu. Për këtë pra, qetësore, për jetën e tij, në rininë dhe jetën e pjesë jetës si me qenë sine. Dija po ashtu çfarë ka bërë, si ka veprua me dijen e tij. Konform mëshirës, e kam përdor me mëshirë me dëmshuri dhe me dëshuri dijen time, apo e kam përdor me urejtë dhe me kredarëci dhe për të përdër. Dhe, malë, pasori, nga fitove, si e fitove, qëfar forme, të ndeshme, të pandeshme, me djes pa djes, si e fitove, dhe ku e haqqove, pyetja tjetër është, ako më e vanë, si e fitove, ok, në vejkut ne mundohemi, por, si e haqqove. Shumë herë nuk tjenë shumë kolaj fitimi i pasurisë, mirë po, dhënja, pas e harqimi e saj, si të faformë më të tjerë, kjo është më zameqmja. Në fakt, duhet të ishte më e përgjeqmja, që për fakt të keqë për shumë njerës ndodhë që ata e fitojnë parën, e fitojnë malën me tjerës, me mund, edhe në forma tjera, lodhen këtë ditë, në dirë, i raskapitur, i përgjitur, i djegur, ndoshtë edhe ma kërin në gojë, e më në fund, kërë në rogën, në vend që të shkojë në shtëpi, a i shkojë në automat. Në vend që të hargjoj për familje, sepse së të kaj e me mirë, le boshë me mirë, e dhëmja, ku të kuti me mirë, me i dashën, për shtaj që e fillimish për familje, e mirëbar familje ta dhe familje ta, fmi, grua, mbrinë, bab, nan, vla, moka, to. Në vend që të vej këtë, a i shkojë në hargjoj në automat edhe në kazinë ose në bijosë të marë. Për fatë keq, ne shikojmë se kjo industri e bigjozit është në duar të fëtishme të shtetëve. Dhe shtetet fukara, shtetet e korruptuara, japi për përsi hapjes së kazinëve dhe pastoreve, për para hapjes së shkollave, vatrave të dijes. Kjo është absurd i ynë. Kjo është absurd i ynë. Prandaj, nga e fitove, pasurin dhe malë, si e fitove dhe ku e hargjove. Ku e shpenzove, që ka përë me malë që të e rëndore, e manet e ke. Ti e vetë një vejtë, ti e një instrument që të vjenë në dorë malë, sepse ka njërës të shumë, ne nuk mund të themi që fukarej janë dembeja. Fukaraja është dembej nuk përë në. Bile, bile, shumë fukarej ka që përën më shumë se sa disa tjerë. Mi përësë një skajnë. Kjo në botkutimi kuranor është edhe me Zotit. Sot s'ka, nesë mund ketë. Sot ai që ka nesë mund mos ketë. Ne sprovohemi njëtën tonë me pasurin, ndër të tjera, edhe me pasurin, edhe me gjëra tjera. Por në rastin tonë, ne sprovohemi dhe matemi me pasurin. Herashtu. Nuk duhet të harrojmë edhe gjendjen ekonomike të pejgamberit alayhissalatu wassalam, lindje e tij, urrit me siklet, të miqja e tjera që kujdes ti u kujdes ai. Pastaj shkoi dhe si fëmijë, si gjallë ri, si gjallësh prapë kujdes dhe ronte dhëm dhe bakit e kujtën me kalive sepse dëshironte ti ndihmonte aqës së vetë apo kalive. Më pastaj erdhi dhe nisi të biznes pra me fermuarën dhe me tregtinë e Hatijës. U martua me Hatijën dhe u bë zemir, u bë pasu. Mirë po më bon, pasi Aisha përsëri, më bon, mas të dekës të Hatijës, përsëri vjen moment kur pejgamberi alayhissalam të zë Aisha dhe me javë të tërë, ose me ditë të tërë, apo nemi nuk kemi ndezës javë për të zirë pushtim, sepse nuk kemi patë në shfarë të zirë. Kemi kaluë ditë të tonë me kokra hurmash. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në vetë jetën e tij ka patur ngritje dhe ulje ekonomike, kur janë pyetje të mëdha pasuria dhe financa. Ai pra kjo pjesë e jetës sonë, pasuria, ngritja,
ngritja financiale dhe ullja, ta janë vazhdimisht në ngritje dhe ullje, të pjesë jetësot, personale dhe kolektive, pra dhe, dhe kemi kujdes, në të gjitha të raste ne jemi të Allah, me vetë me prona tona, edhe kur jemi zengin jemi të Allah, edhe kur jemi fukaraj jemi të Allah, edhe kur kemi mal jemi të Allah, edhe kur s'kemi, ose kur kemi më pak jemi përsëri të Allah. Këtë të vërtet, absolutit, mos e harojmë, që ose harojmë, do të kemi si kletë dhe lini, këshutime, fërkime, konflikte dhe në të rrëgje. Por, që ose marim për të mirëgjenë të fjallë që unë jam i Zotit, malim jemi të Zotit, shumë putë, shumë qetë ne të kërëm jetë në, në mirëgjenit të plotë, dhe të merë me veshë më dyshe, të zimi, të vritmi për një mija ty, për një pjesë, për 10 cm, dhe atjetë e atjetë. Levizim unë, mos e levizim unë, shtije të ne, shtije ande, edhe ne vritme ne, ne s'klasim, me vlaj, me motën, me papën, ose me djarën. Për shka? Për prona për malë të njës. Allah thot, edhe ju, edhe prona tu e janë mirë. Pse po zinjeni ka? Pse po zinjeni? Kër keni mundësi të merë një mërë? Pra ne, duke pasur parasysh të filozofi të përgjishme, të islamë në kërshë pyetje, pronsia mbi mallin, mbi prona tona, atëherë, Allahu Xhelal e porosit pejgamberes në Kur'an, khudh min amwalihim sadaqatan, tutahhiruhum wa tuzakkihim, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, wa salli alayhim. O pejgamberi, merr nga malli i tyre sadaka, pastroj ata në përmjet sadakas, dhe dlim në përmjet sadakas, dhe bëj dua, lutu për ta. Sepse lutja jote për ta është qetësi, është bereqet, është mirësi. Wallahu semiu alim, Allahu është dëgjues absolut dhe ai që di gjithçka. Sheh gjithçka, dëgjon gjithçka dhe di gjithçka. Prandaj, merr o Muhammed, këtu Muhammed është në poshtë Medine, përveç që është pejgamber, ai është edhe ullëheqës i muslimanëve, pra kryetari i tyre, pra kryetari dhe përgjegjës i tyre në shtëpitë, edhe çështjet e financave, menaxhimit të qytetit të Medinës, pra i drejtohet pejgamberit si pejgamber, por edhe si udhëheqës i qytetit të Medinës. Por edhe hodh me në marrë, merr nga malli i tyre, çka zekatin, sadakat, dhe pastroj ata. Dhe pastroj ata dhe bëj sebeb që ata të pastrohen dhe të lirën, dhe të shtohet malli i tyre dhe lutu për ta, sepse lutja jote aty u sjell mirësi. Lutja e pejgamberit nuk kthehet prapë, nuk refuzohet. Do, pra, për nga mele, ti ja jep të dhuron se gjatin, 2.5% të malin tënë, apo ja të dhuron se për ka vitin, e pastron pra edhe për vetin, e pastron edhe malin tënë, dhe bëhet se bep shkaktar që kjo të shtohet një akumë më tepër, dhe për nga mele nuk për ty i pastaj, Allah të shtoft, Allah të dhënë, Allah të bekoft, dhe kjo të mos pranohet. Së shtë. Andaj, janë të lidhën akumë. E marrja, e dhënja, pastrimi, shtimi, lutja, bekimi. Ja të lidhëra me njëra që e të koncete, në një ajet të vetë. Prandaj, pejgamberi sa më nisi këta, vazhdoj dhe në kohën e Hazreti Ebu Bekrit, mirë edhe Hazreti Omerit, mirë për më vonë në kohën e Hazreti Osmanit kaloi në fond tjetër në kohën individuale. Pra, dhe në kohën e Khalifit të dytë, Hazreti Omerit, pra, se qatim dhe së të kama, në veç të se qatim, pra, e mbrim të shtetë, isha në shpim, shpim, e në logaricin për të ti, edhe në dashë të një 5% të jetë shërta, me një financim më të madhe. Kjo vazhdoj. Kërës të Osmanit, atë e kalojë në mërimi në dharë, se cilë e vetë, e të logarit vetë, dhe të dozoj vetë, atë i kërduhë të arë e shtetë. Kjo e shtetë shumë. Historikisht, pra ne dhe merë, por mos prit vjen të ta logarit të ta marë një kush. Kjo është më mirë, ajë foba e organizuar është ndryshe, por shumë më reale është kur unë dhe t'aja vetë, pa ma rikë t'i kush. Pa ma kërkuar asë kush, unë dhe t'aja vetë, dhe t'jemi vetishëm. Përgjithësi personale dhe t'kem vetë, sepse jam ju shkje me mësime t'i nove, se unë s'jam ini, edhe mali i sështë ini. Asë unë nuk i takoj me vetës, asë mali në mënyrë, në dorë në fundit, nuk më takoj në mund para Allah. Kur e di këtë, atëherë, përgjithësi që kam unë si zengin, si pasanik, ose që konsideroj se kam unë si,
Përveç nevojëve të mia që vëroj ka mundësi të ndihmoj diku tjetër, që jam vëroj nevojat e diku tjetër. Nga kjo përgjegjësi personale individuale ime, nga përgjegjësia dhe nga ndërgjegjja që kam rënë, nuk më lë rahat të mos e jap, të mos e dhuroj. Dhe nuk pres të mjet ma lind dikush të derë, ma kërkoj dikush të derë. E jap vetë, vetë shkoj të vendi. Prandaj, kur është pyetje e dhëmbje, së ta kaj e moshën e kutë të tjera, mos prit vjen këshilli xhamis apo të vjen këshilli i fshatit i mahallës, hajde të bëjmë një punë të rëndësishme, ose vjen ai lypsi të dera. Shumica të lypsarëve zaten kemi folur disa herë, janë një keq përdorës, janë manipulues. Kjo dha është një industri, lypsaria, lypsh në për rrugë, në për semafor, në për shtëpi, sidomos në ditë gjumaje, ai që s'ka lidhje fare me fen hiç, mbulohet me xhami dhe shkon deri në derë. Kjo është industri në vete, keq përdorim dhe manipulim me ndjenjat edhe dëshurisë të muslimanëve. Mos lejoni të keq përdoreni. Përdetet, mos prit vjen në kusht e derë në rrit. Kërkoje ti vetë fukaran ku është, ti vetë kërkoje ku është fukaraja, ku është nevojtari, ku është që ka nevojë për ndihmesën dhe për kontributin të, për zëgjatën apo për sadakat. Ti kërkoje vetë, mos prit vjen në kusht. Ata që vinë të derë, zakonisht një pjesë, për fatë keqë një pjesë për tyre janë mashtruës. Mos e vetë, mos e vjetë. Por nga ndjenja jote përgjësis, nga dërgjenja jote brendshme që i ke, pra, merë vetë iniciativë dhe shko vetë të i varëfëri, shko vetë të fukaraje të ajë që ka nevojë, mos e vjetë vjenë ajë të ti. Kjo është mësimi. Përne, thotë, merë pasurin për ti, pra, përmanë të tyre i mesin se kja dhe se të kapra, dhe shpërndarë. Në qasë se sa me e stani, atër shko një për vetë. Të të hajero, sepse ti me këtë zëgjatë dhe në smekatë të pastroshë. Dhe të pastrojët në malë i tyre. Sepse në malë i mund të hi gabimisht edhe hapi që të kujtë. Mund të hi gabimisht gjatë fitimit të malë të promës të pësër i sonë, mund të hi gabimisht, gabimisht, badije, badije, edhe një hapi që të kujtë, dhe unë mendoj se kam time. Në fakt, ti si gabimisht pahiri ka hi në pronën time, është e imja, mallim. Me zeqarës e pastrojnë këtë një. Dhe dyta, e pastrojnë atër që e këmi fitua komplet 100% në halat, të theme, 100% në halat, mirë për 1%, 2.5% në fakt, 2.5% e asa që kam fitua në halat, 100% halat a kam fitua, 2.5% nga e që e kam unë, përveç nevojët të mija elementarë, 2.5% nuk më të kërënë, unë do t'ja. Në qëpë se ndani, atëherë e kam përlyjë madhë në ti. Allah thotë, inë në mund të pinë t'i gjennet, t'i në rrjurë, me të vërtet njështë të dëvojë që të përkushtuar, ata që janë të dhënë nga Allah, në shpirë, me shpirë dhe me gjithë qka, e kuptojnë se unë jam i Allahut dhe i tërsojë përëcisht vullnetin dhe fjarës Allahut. Këta njerës tëtë që kanë jetuar, jetën e tyre kanë kaluar në dorëzim të plotë dhe fjarët dhe vullnetin dhe sotit të tyre. Këta të tjenë në gjennete, nëse ka kopshte dhe ka burime, mujë dhe mirësi tjere që përshuën gjithë ndajnë në Kur'anë dhe në hadithën e pejëme e Islam. Përse? Sepse bashkëtanë pasaj, në të tjenë, për punë të veprat e mire që kemë, da i meritoj të ingjenet, për shak të veprave që e për të mire, me adhurime, me tjere, me tjere. Plus, më pilem vëri, më hapun një sër, i një më harum, sepse edinin, këta që do të meritoj të ingjenet, edinin, kur ishin në to, kur ishin në dënja në botra, edinin se në male e tyre, kishin hise, edhe ata që rëgjyshin, që kishin nevojë dhe rëgjyshin, dhe ata që ishin fukaratë, vjetën marë, kishin nevojë për smenë një kuzim të dilni të dytni. Shumica e njerëzve që vërtet që janë fukarat, por fukarat të devoqëm, fukarat të ndershëm, fisnik në zemën, ata malë dënja e s'ka në zemën e kanë dënja pëllot të mbushëm, me dëshuri hinore, me dëshuri njërzore humane. Ata janë, pandaj, u vjen marë, u vjen tur, do të koritet dhe në qëpë se darë dhe mybi. E pikërishtë në këta qenjë, se këta e më shumit, këta e më shumit.
Dhe në kohë normale, varfënjat të fukarejnë e ndeshëm dhe ndalë lypjë. E di se lypjën për njësi është ndaluar islam, është pune oreqme në islam. Lypja, lypsaria, është pune oreqme në islam. Përnda e, ka frikë mos hi në kategorinë njerëzit që lypjë mi parësyje. Edhe pse kjo ka arsi, po i pjenë tup, i pjenë mare. Prandaj i thamë, këta fukara duhet ne t'i kërkojmë, t'i gjërmëm, t'i gjenjë, duke të rësuar. Se si në fshatët e vetë, në mahatën e vetë, në kvartirën e vetë, në qytetin e vetë, a pa kemi? Prandaj, kërkoje vetë fukara dhe jetëja. Sepse qajë pjesë 2.5% se gjatë që shkuat, dhe pjesën të sadaka që s'ka përqinë e sa të mund të shjetë? Sadakaja, le moshën, s'ka përqinë, sa të mund të shjetë? Dhe ajo është më e madhe duhet jetë. Po të ne kemi bërë shprehje, sadaka, e pak sadaka, dhe pare ti marë gjepë, që në që mos nga shkyn gjepët dhe koletët tonë, i që nga gjepë të pare të hekët dhe të borë që dhe të shkepa. Të e qimë sadaka, jo, sadaka e shumën e nga më të madhe se zëgjati, zëgjati 2.5%, sadaka e s'ka, mund t'jetë 5, 10%, 20%. Përne, këtë dalim të kemi parësysh, zëgjati dhe sadaka. Përne, në këtë malë që e ka mund, këto 2.5% të zëgjatë, dhe pjesët të sërëka që ka mundësit jatë, kësë është njënë, në qëse e mbaj, e kam përly i malë në tim. Vë të se të pa, jepe, merë zëgjatë dhe jepa, merë zëgjatë dhe pasanitë dhe jepa fukareme të Jemen. Kjo është e porsi e me Jemen sa, kër e tha, mu adhe të gjëvejnë, kër e të bërë për në Jemen, në të gjire, mësë e tha, merë zëgjatë nga pasanitë të Jemen dhe jepja fukarave të Jemen, bakfanjakë të nevojtarë të Jemen. Nga se njënët, kaloje të fukarejnë të ati vend. Përndaj, e di se është pjesë që 100% kam fituar unë me djerës me ndeshëmëri halatët. Ama në qovë se e ruaj, e mbaj, nuk e ja, këtë përqinje atë e kam përlyjë. Pra, e pasoj malin, që eventualisht mund të përlyjë, pa dijen dhe pa hirin tonë, me malë të huaj, me hakë të huaj, dhe dyta, me hakën e fukaratës që i kemi ne si zëngin ose si pasanike. Pra ndaj, po the, e ka përsërit disa herë të gjëmati. Mos në kuro të japësh musliman, si dhe mos në kare për musliman që e të këtu në Zvicë dhe gjëmani është marë që sa kuri krasim me njerëzit poshë që në shumicë atyre janë në djetë të mirë. Dhe mos në kuro të japësh e qatës dhe jepja hakun zëngjullëtut të rëgjënje. Ti ndje vetë e kërnarë që Allahot ka ndërru me malë, Allahot të ka ndërruar kur të ka bërë zëngjim. Ndërë është jeshë zëngjim i pasu, i kamë, pasanime. Jepja hakun zëngjullëtut të rëgjënje, Allahot të ka thënë, jepja hakun. Mbroje mirë, me ndëshkëri dhe me dignitet, mbroje, epitetin dhe titullin pasanit, musliman pasanit. Kjo një titullin lartë, i qmuar shumë në Koran dhe në fjallet e pejgamberisra, musliman pasanit. Musliman, pra, pasanit, zëngin, musliman që jep hakun zëngjullëkun të vetë. Mos u turpro nga kjo dhe mos e fshe, mos e fshe, mos e mbarë dhe vete. Mos ngurro, mos e shtërdo dorën, jepe. Jepe se fjare e ty që përmet në kata e thot, vëtë u zekihi biha. Thot në përmjet zekjatës dhe ka që dhe ma marish, zekihi dhe jam të fukarave, po dhe të apasash mali, por dhe të apasash edhe zemrë njerëse. Sepse zemrë njerë shpesh her lidhët për malin, është e pashkëpuqme nga mali. Pejgamberi alayhis salam thot njeri ju është i pangopshëm, syri njeri ju thot është i pangopshëm. Me adhër një lukin të plot me arë, me fjori, me altan, thot, a mund edhe një, si kjo të rëke. Pra, të të kërëm pangok shmëri në nefësit të njërë, të egos njërësore. Këtë nivel më të ullët të anësë mbrenqënë, më të erë të anësë mbrenqënë njërësore. Që së ngopit kur, që të përshkim për të, pra dhe të syrin një ju të do të ngopit të më dhejo, pra kur të vdes, atë herë të ngopët. Se që gjallë vetëm do të ketë, do të ketë, do të grumulloj, dhe do të mendoj që malë i jetë të dojtë të përheshë. E jahë si bëhë në marë, ahrede, si që mendojnë
të parë pra mushrikëve dhe të tjerë që s'njenin fare ndjenjë dhe mshurije ndaj bakanjakëve të darve dhe grumbullon vetëm vazhdimisht grumbullonin mallin e pasuri dhe mendoni se shumësi e mallit që kishin do t'i bënte ata të pavtekshëm, të amshueshëm. Ka bërë kështu. Ne jemi të vdekshëm, malli hyn, vjen dhe shkon, vjen dhe shkon, por ne duhet të ruajmë nga shmërinë dhe njerëzillapun dhe humanitetin tonë. Edhe kur jemi zengin, edhe kur jemi fukara, edhe kur kemi, edhe kur s'kemi, edhe kur kemi me bollok, edhe kur kemi më pak se sa që na duhet. Në të gjitha rastet ne mbetemi denjësisht në përulën ka shallahu dhe sa e dim sprov fukarallahun, aq e duhet të dim sprov edhe zengillat. Ne sprovohemi edhe me pasurim e zengillat, edhe me mangësim e fukarallahun. Sprov është komplet jetër. Andaj, tam, kuptimi dytë është, pastrim i zemrës nga kjo vjeçshmëri emocionale njeriu në madhe në pasurinë e vetë. Por, kuptimi dytë fjallës e kjatë, veç është pastrim, është edhe shtim. Është edhe shtim. Pa njeriu kur je, fakt, njëri kur je, a i e ka shtua pasurinë. Dhe është fjallë, e pejgamberit e sëzëran, ku thotë, garantoj se nuk do të varfërohet as kush që ka dhënë zekatën ose sadaka. Si dua shkotoje fukarallahun në këtë drejtim, nuk do të bëhet fukara pasunisht ose në forma tjera, por nuk do të bëhet fukara në radhë të parë me zemër ai që jepë, por mbaj mend gënaçinë më të madhe shpirtërore e ndjen njeriu kur jep se sa kur merr, se sa kur lip. Ne të vazhdojmë të vëmë edhe ditën e vazhdim, e lusim Allahu të një plot që në vetë disoj për të vërtet të madhë, se unë nuk jam i imi. Malli im nuk është i imi. Edhe unë edhe malli im, pasurije ime, janë të Allahu të fuqiplot dhe ajë Zot që më ka dha një herë, do të më japë edhe shumë herë më të gjithë. Andaj, nuk më gëroj të aja pa 2.5% që në tim, ose së të kanë dhe forma tjetër, me të japa ti në vendarë. Nuk përë, pëse, jam bëndishëm që ajë Zotë që më nderoj njëherë, më nderoj kur më dha herë në parë, do të nderoj edhe shumë herë, që jam se vazhdoj tjenë i dëgjuashëm dhe fjallët e të ti. Në radhën do, në rastën do, tjemi dëgjuashëm dhe do një pese fjallë, së dhe kasë dhe kontributëve e moshëve të tjera. Mbe që në kujdesin dhe mbrojtjen të otë Allah, që këto, dhe në të një në radhën, po selamu dhe muselim, wa alhamdulillahi, rabbil alamin, al-Fatiha.